Sekretari Amerikan i shtetit, Antony Blinken, njoftoi të mërkurën se shtetet e bashkuara do t'i japin Ukrajinës një ndihmë ushtarake prej 2 miliard dollarësh. Kjo është hera e parë që kemi një fond zhvillimi për mbrojtjen. Ai përmban tre pjesë. Njëra do t'i ndihmoj Ukrajinës të siguroj armët me njëherë. E dyta ka të bëjë me investimet në industrinë e mbrojtjes të Ukrajinës, për të forcuar edhe më shumë kapacitetin e saj për të prodhuar armët që i duhen, por edhe për të prodhuar për nevojat e të tjerve. Dhe së fundi, që ky fond t'i mundësoj Ukrajinës të blej pajisje ushtarake nga shtetet e tjera, jo vetëm nga shtetet e bashkuara. From other countries, not just the United States. Sekretari Blinken gjatë ditës së martë ju bashkua një grupi muzikor Ukrainas në një klub në Tok, duke i rënë gitarës dhe duke kënduar këngën Rocking in the Free World. Sekretari Blinken ju dretua të pranishmëve. The United States is with you. Shtetet e bashkuara janë me ju, pjesa dërmuese e botës është me ju, po luftojnë jo vetëm për Ukrainën, por për botën e lirë, dhe bota e lirë është gjithashtu me ju. Kjo është vizita e parë e sekretarit Blinken që kur Kongresi Amerikan miratoi ndihmat prej 61 miliard dollarësh për Ukrainën pas një vonese të gjatë. Ai siguroi ukrainasit se ndihma do të arrijë së shpejti. Do t'ju ndihmojmë që të përballoni sulmet e Rusisë, që t'ja bëni më të vështirë që t'ju sulmoj dhe që ta mbajmë detin e zi të hapur në mënyrë që të vazhdoni të arrisni ekonominë dhe të vazhdoni të ushqeni botën. E dim që koha është e rëndësisë kritike, prandaj presidenti Biden vendosi që municionet, makinat e blinduara, raketat dhe sistemet e mbrojtjes ajrore të nisëshin për në Ukrainë me njëherë pasi Kongresi miratoi ndihmën tonë të madhe. Një ekspert i tha zërit e Amerikës se aktualisht Rusia po përparon në frontin e luftës. Aktualisht Rusia është në një moment e përsie politike pas fillimit të mandatit të ri të Vladimir Putinit, për shkak të ditës së fitores dhe faktit se ekziston një dritare mundësie për Rusinë gjatë majit dhe qershorit për të përparuar në vijën e frontit dhe për të ndryshuar realitetin në teren. Edhe një ekspert tjetër pajtohet, por thotë se është gjithashtu e rëndësishme të theksohet se as Rusia nuk është afër fitores në luftën kundër Ukrainës. Rusia është po aq larg fitores, cili do të qoftë përcaktimi i saj për fitoren, siç ishte edhe para 6 muajsh apo para 1-2 vitesh. Gjatë vizitës në Kiev, që vjen në një kohë kur Rusia po zhvillon një ofenzivë të re në rajonin e Kharkivit dhe po shërnon një fazë të re kritike të luftës në Ukrainë, duke detyruar ushtrinë ukrainase të tërhiqet nga disa territore, sekretari Blinken po ashtu komentoi rreth sulmeve që janë kryer në territorin rus, të cilat mendohet si ka kryer Ukraina. Ne nuk i kemi nxitur dhe mundësuar sulmet jashtë Ukrainës, por në fund të fundit Ukraina duhet të vendosë si do ta zhvillojë këtë luftë, luftë që po e bën për të mbrojtur lirinë, sovranitetin dhe integritetin e saj territorial. Ne do të vazhdojmë ta mbështesim Ukrainën me pajisjet që i duhen për të fituar. Sekretari Blinken gjithashtu vizitoi murin e përkujtimit për të rënët e luftës në Kiev.